Është një kënaqësi e veçantë sot që prezantojmë zotin Bernardino González Vázquez, i cili i bashkohet Federatës Shqiptare të Futbollit në një detyrë shumë të rëndësishme, si drejtori i departamentit të arbitrimit pranë Federatës Shqiptare të Futbollit. Arbitrimi është një pjesë e rëndësishme e futbollit. Zoti González Vázquez sjell në Shqipëri një eksperiencë të gjatë në fushën e arbitrimit. Ai ka qenë arbitër në La Liga, arbitër ndërkombëtar i FIFA-s, ka zhvilluar ndeshje të niveleve të larta në arenën ndërkombëtare dhe kompeticionet europiane. Zoti González ka një përvojë të gjatë si arbitër në fushë në lojës dhe më pas si drejtues në strukturat e larta në La Liga dhe FIFA. Besojmë që prezenca e tij, përvoja e tij do të ndikojë në rritjen akoma më cilësore të arbitrave në Shqipëri. Ne, si Bashkimi i Arbitrave të Futbollit Shqiptar, kemi qenë dhe jemi bashkëpunues me Departamentin e arbitrimit pranë FSHF-s, duke parë atë si një hallë shumë të rëndësishme për zhvillimin dhe rritjen e cilësisë së gjykimit. Words, I would like to say thank you to the president of the FA. Fillimisht dua të falenderoj presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit the head of the referee për pozicionin që më ka dhënë si drejtues i Departamentit të Arbitrimit. Of the referee department. I'm not here to talk about me because Nuk jam këtu për të folur për I vete, think it's not important. se kjo nuk është e rëndësishme. I want to say I come here to put my experience for the referees. Për eksperiencën time për ndihmuar arbitrat çdo ditë. To improvement in refereeing and in the life is to work. As we say in Spain, we say Përmirësimi. cuanto más trabajo, más suerte tengo. It means the more I work, the luckier I get. Në spanjisht ne themi që sa më shumë punë bëj, aq më shumë me fat This is jam. definitely a point that can make us better and better. Kjo është një pikë që mund të bëjmë më mirë dhe më mirë. I will be one of you and I will do my best to Do jem një help për you grow. jush. The referees will make mistakes. They E di always që have and they arbitrat mund të always bëjnë will gabime. because they are human. And I will promise only two things from my part, only to work hard and Të punoj keep fort. honesty. That's it from my side. Thank you very much.